pikërisht për shkak të këtyre paqartësive, deklarova që KQZ do duhet të ndërmerrte një hetim administrativ. Kryesisht, i qëndroj dhe unë duke i bërë thritje, thirrje kolegëve të mi, duke besuar se kjo që po kërkoj dhe ajo që nëse ne bjem dhe akord do të bëjmë, ndimon kryesisht në rritjen e transparencës dhe në risjeljen e besimit të publikut në procesin zgjedhor. Unë këtu për mbyll nuk kam në një tjetër për shtuar, propozimi e kam tavolinë dhe besoj që kolegët e mi do duhet të japin konsideratat e tyre qoftë edhe përmes votës. Kam gjithë drejtën për të bërë analizën dhe për të thënë. Po, ne e dim, i gjithë procesi është administruar me 4 komisioner të njëanë. Kështu që kam gjithë të drejtën për, jo vetëm unë, për dhe të tjerët për të qenë mos besos. I shkoj dhe njerë fjallës tënde, jam shumë i qartë, besoj gjithë kush e di që merët me procesin, proces verbalet e mbylljes qendrave të votimit, dhe listat ku kam votuar njerëzit, që të regohet besoj qartësisht se sa persona kam votuar, janë dokumentat e duhura për hetimin administrativ. Kështu që për të mos e zgjatur, unë i ngelem këtij propozimi dhe do dua ta hedh në votë. Në këtë moment, kryetari nemi rolin e KZZ-s. Nuk bën KZZ e hetim administrativ. Nemi atë në tjeshtë tabelën sot. Kur të vi momenti për të miratu tabelën, për të miratu rezultatin, hajde diskutojmë. Nësë është momenti sot për të hedhë në diskutim njërë të pjesë. Nemi rolin e KZZ-s, marim 4 tabele e bëjmë bashkë, shkaj bëjmë në sot. Gjejmë tabelë për fundimtare për publikë. Kuat një kërkes, që unë e mbështes në parim, si kurse dhe kolegët e tekstuan që të tre e mbështetën në parim bërjet e një hetimi administrativ, por kërkesën tuaj të lutem, unë kërkoj bazë ligjore, ligjin ku e mbështet, shkeljen konkrete, normën e ligjit që është shkelur, ku do hetojmë konkretisht, se kështu konceptohet hetimi administrativ. Gjithë shka duhet me detaje, jo në ajër, dhe të blokojmë procesin pasaj. Më thonë, të flasim për një heptim për zgjedhje dhe të blokojmë procesin? Jo. Heptimi konkret që ju duhet ta kanalizoni qartësisht. Bazën ligjore, ku e mbështesni, me shkrim mundësisht. Ja, lexoj tani. Shkeljen konkrete që është bërë dhe dispozitën ligjore të kodit, për që, të kodit të zgjedhor, qëfar është shkelu, dhe jam të tishtë akord me atë që ta kolegu, që ne në këtu vendimarje të sotme jemi në rolin e KZZ-s madhe. Dhe nuk mundem e ti të blokojmë procesin në këtë moment. Në vijim, kur ti jemi në momentin që vërtet do shqyrtojnë ato materiale dhe ato të dhona që ju për mundët paksa, ati tërë që po. Dy herë që fola, besoj që dhash argumenta se nga vinte kjo indicje. Edhe ka të bëjë me dokumentat të Komisionit Qendror Zgjedhjeve. Janë tonat. Nëse do rrethanat, po t'i shpjegoj dhe rrethanat. Bëhet fjalë për një administratë që e ka humbur besueshmërinë për shkak se administrimi zgjedhor bëhet me një administratë kur besimi politik, balanca politike prevalon. Ajo është shpirti i administrimit. Nuk jemi këtu, nuk është më kjo. Po administrohet në mënyrë të njëanshme. E tha shumë dëshmërisht, nuk po vëgjisin se kush është fajtori, po ky është realiteti. Nëse pavarësisht juve do ta shprehni përmes votimit, unë besoj që nëse ne do ndërmarrim një vendimarrje të tillë, do risjellim besimin e publikut, do risim transparencën dhe për të mos e bërë më debatin më gjatë, unë propozoj që KQZ-ja kryesisht të nisë hetimin administrativ duke kërkuar proces verbalet e mbylljes qendrave të votimit dhe listat ku kanë votuar njerëzit. Të gjitha qendrave të votimit. Për çdo zonë zgjedhore. Për çdo zonë zgjedhore. Gjithë Shqipëria numërohet në KQZ. Jo të numërohet, nuk thash numërohet. Po pra të kontrollojmë proces verbal. Vetëm proces verbal dhe lista. Ky nuk ishte propozimi i hedhur në erë, po ky është hedhje në erë gjithë procesit zgjedhor. Ti nuk i thësh në erë, mos u bë me rast. Mua ka perëndit me hedhjen në erë, jo me ti, po. Po kush e vën dyshim? Po të fala gazbar. Kush? Atëre kush është dakord me propozimin tim? Një votë pro kundër? Jo, kishin dy vota pro. Unë isha pro. Isha pro. Atëherë edhe një herë më ndjes. Po.
Kush është dakord për të hapur kutitë votimit dhe për të marrë? Jo. Po pra proces verbal, proces mirë. Si për bërëtim, po, për të për zgjedhjet në erë. Jo, jo. Të fala gatit. Po ku është çorba? Kërkova shtip tash proces verbal. Hetim administrativ. Po, duke kërkuar proces verbal. Sjelljet që ka bërë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Duke kërkuar proces verbal. Përmendët disa shifra. Përmendët disa shifra, të cilat sipas jush kanë cënuar besimin e popullit. Në binjen time, populli e di fare mirë se çfarë ka ndodhur, ata që shkuan në plazhe di fare mirë. Unë fal, jemi në të njëjtën anë. Po pra. Unë kam ngritur dorën bashkë me ju. Por tjetër gjë, të hetojmë në lidhje me shifrat të ndryshme që mund të kenë dalë në Komisionin Qendror i Zgjedhjeve, dhe tjetër të hetojmë të gjithë procesin zgjedhor dhe të hapin të gjitha kutit. Atëherë dhe seriozisht, ju jeni antar i më i vjetër i këtij institucioni, ju e dini fare mirë se çfarë do të thotë të hapen gjitha kutit. Atëherë dhe njëherë. Këto zgjedhje nuk do mbarojnë kurrë nëse do t'i bëjmë ne të gjitha këtu në këtë institucion. Atë që kanë bërë 90 KZZ dhe 5489 qendra votimi. Është kjo atëherë, ju thjesht nuk doni, ju nuk e doni këtë. Ju jeni shumë korrekt në fakt. Unë tikë nuk e keni dashur asnjëherë Clement. Realisht, ju nuk e keni dashur kurrë. E thatë që në fillim që nuk më bezdis fare. Përpara herët mendoja sikur në një gjë, mirë po. Me kalimin e kohës nuk të lutem. Ti duhet butulisje. Jo, duhet ta tregosh, që vazhdosh palose deri në fund. Ti nuk e doje këtë proces. Nuk e do as në këtë moment.